des poches. Magadai. Masmasui d'une. Niatfiai. Sepatine paimande paisit kian. Ezezanon. De baimet kiait pa ejet unan. Pshen shipni kadien sezana. Chipan breta tere de veta nukolinset. Djaya asieta. Ktamat part. Jan në fusht të mejdanit. Këta më të rept janë në batu shvanit. Janë që lik për të taganit. Marë veti kur silam. Pa kësullin kry, pa opanga në kam. Zdrumë më ramërën dhe përthyshme. Zdrumën së një kalatë e rëmyshme. E ka do që ti pjesh kësitari shkon rufeja të endez zhari. Pushke bes, pëse në vej pari. E ta shti këto vjene në thonë, se sin Shqipnini djallë dërguat të cilit mos i dhinësët, i jeta për daullet të trojet veta, fort e kohë, e së mund e djeta. Por s'keflajt, ja, se zani i zia i ka dalë për Shqipni që se erë pasha të qëri. Pse edhe të hujve sot Shqiptari qirin kam do të rritë qyqari, si punua nesë në kaj pari. Për po i lëmë atë ashtu fjallë. Në vranilë, unë jam të e dalë, qubat kënjazit me t'jan dalë. Veç t'i lypi 20 vetë, 20 vetë djem t'i letë, që ku të teshin e të zatesin, për Shqipnit e tëmë të vdesin, e për t'a japë besën e Zotit. Se pa u kalë, në flak të barotit, s'ka më shu për gjallë Shqipnit.